Porti detar i Durrësit është porti më i madh në vend. Për vetë rëndësinë që kanë në kalatat e tij, ankorohen një numër i konsiderueshëm anijesh, udhëtarësh por edhe madhrash. Periudha në të cilën ka një fluks lëvizjesh të këtyra anijeve janë muajt e verës. Nga të dhenat e marra rezulton se në 6 mujojnë e partë të këti viti. Në portin e dursit janë përpunuar mbi 1.750.000 ton madrat të ndryshme, ose afru 63.000 ton më pak se sa e njëta periude vitit të kaluar. Gjatë periudës janarë që shorë 2015, janë përpunuar 227 ani e dhe 420 traget e gjësej. Si pas burimeve statistikore të autoritetit portual durës, tragetet kanë transportuar 3% më shumë madra, krasuar me 6 muet e partë të vitit 2014, nërsa anijet 5% më pak. Eksportet dhe importet janë realizuar përkatësisht 3 dhe 4% më pak, se sa në të njëtën periull të vitit para ardhës. Numri i përgjithshëm i kontenjerëve të përpunuar është uaj se i me shifrat e vitit të kaluar dhe arri në 51451 njësi. Lamarinat Prokat, Cimento rifuzo dhe me thas, Paleta mbeten ndër madhrat e para në listën e eksporteve në këto 6 muaj, ndërsa qymyri Koks, skrapi dhe plerat bujqësore kanë shifrat më të larta të importeve.